Një muaj pas tërmetit e 26 nëntorit, mirave janë ende të pastre, ndërsa puna për riparimin e banesave të dëmtuara nuk ka nisur ende në shumë lagjet të qytetit të Durrësit. Burime nga bashkia e këti qyteti bëjnë me dije se janë afro 3800 persona që kanë aplikuar për bonus qiraje, ndërkohë që kjo listë pritet të rritet më shumë. Një pjesë e banorve që janë larguar nga banesat e tyre qëndrojnë në hotele në zonat e Shkëmbit të Kavajës dhe Golemit, ndërsa pjesa tjetër është sistemuar në shtëpi me qira në qytetin e Durrësit dhe lagjet periferike të tij. Vetëm në dy pallate në lagje me numër 4 po punohet për riparimin e dëmeve nga ekipi i bashkisë me punëtorët e kontraktuar për këtë qëllim, ndërsa në lagje të tjera të qytetit puna nuk ka nisur ende. Banorët e lagjes me numër 6, e cila u prek edhe më shumë nga tërmeti i cili nuk urseu as jetet e njerëzve, shprehen se kanë pak shpresë për të ardhmen. Ka prej tyre që deklarojnë se pas tërmetit të parë të 21 shtatorit i kishin denoncuar ndërhyrjet në pallatet e tyre. Ja, shifi. Tani e ka bëj gjatë kohës tërmetit shtesën. Jam drejtu të gjitha institucioneve, me bashki, me komunë, me polici, me ndërtimit, nuk di kujt i drejtohem tjetër. Ato thonë se po qëndrojnë sa në për hotele dhe tek të afërmit. Jo s'flejthu, se e kam të qarë brënda shpinë. Të njëjtin probleme shprejnë edhe për banorët e tjerë të palatit. Hotel kam qitë të ke resort djama dy javë, jam të lagja 18 tani, që jetoj. Kënë gjithë më shra? Po me qëra, ku të shkoj, ajo është qa mura, ta i ka pa faqë muri pjesët të brëndshme që ka bërë këtu. Ku të shkoj unë? Të gjithë tani, katë i dytë, katë i tretë, ka hëngë ditit më shumë, se këtu jam sipër. Të tjerët mund ndryshë se janë a këtan, këtu është sepse janë hequr gjithë pjesët të murit që ka këtu për para. Në lidhje me nisjen e punimeve për riparimin e dëmeve, duke se të gjithë janë skeptik, pasi shprehen se ende nuk është bërë verifikimi i gjendjes së objekteve dhe asgjë bëhet fjalë për nisjen e punës për riparimin e dëmeve. Ne s'kemi pa akoma, se është gjendja pallatit, është i vlefshëm ose është i vlefshëm akoma. Se s'ka kush me e pasit, gjithë banorët pa tanikur në atë kohë. Edhe tani pjesë... Jo, pra se s'kam pas tanikën, ato tre netë edhe këto tikur, gjithë kanë qenë. A qa, zhjidhja jako është, jemi dritu gjithë, as kush.